Dëbora e madhe ka kapluar Maqedoninë duke e bërë që kjo e fundit të jetë në fazën portokalli. Temperaturat e ulta, dëbora dhe ngrica ka bërë që komunikacioni të zhvillohet me vështirësi në rrugët magistrale si dhe në viset malore. Një situatë vështirë paraqitet në fshatrat malore, ku rreshtjet e dëborës vështirësojnë qarkullimin. Me të vërtetë këto ndihmojnë pak me këto bagerat, xhinën, po dobët se rrugës na bëjnë neve. Vështirë është. Këto viset malësore vështirë është. Ne hasim vështërsi çdo natë, me qenë se sot ka fillu të pastroj borën. Me pa për natë për bëzosh brudis, veshatët në halatë, marë zikësënije. Kompetentët thonë se po ndërmarin masat e nevojshme për evitimin e bllokimit të rrugëve, por pranojnë se rreshjet e dendura vështirësojnë mirëmbajtjen e rrugëve. Gjendja në gjithë segmentet rrugore të vendit është rënduar për shkak të temperaturave të ulta dhe rreshjeve intenzive të dëborës. Ka probleme për intenzitetin e dëborës, po nuk ka dalesa për komunikacion në tërë teritorin e vendit, flasim për rrugët shtetërore. Për shkak të rreshjeve intenzive, tashmë janë vendosur ndalesa në për disa akse rrugore, kurse autoritetet kanë rekomanduar edhe shfrytëzimin e pajisjeve dimërore në për disa rrugë malore.